ndjehave de flesta futbolistëve. Lorenz Sadiku ka deklaruar se nuk e ka refuzuar Shqiprin dhe se nuk po i bashkohet Suedis. Emri i qendrëmbrojtësit të Helsingborgu lakua shumë pas lajmit se nuk do t'i bashkohe kuqezinve për misoren me Bielorusin për arsye dëmtimi. Gjithashtu edhe Federata Shqiptare e Futbollit nuk e komentoi mungesën e tij. Por vet futbollisti u shpreh për Vision Plus se ka munguar për shkak të një dëmtimi me muskujt e pjesës së sipërme të këmbës së majt dhe se do të jetë jashtë fushë për të paktën 2 deri në 3 javë. Sadiku ishte një nga dy prurjet e rejen kombëtare së bashku me Ermir Lenjanin e Sengalen. Futbollisti akoma nuk ka marrë leje për të luajtur nga FIFA me Shqipërinë, ndërsa nuk ishte probleme aktivizimin miqësor. Ai shihet si një përforcim mjaft i vlefshëm në qendër të mbrojtjes, ndërsa pak ditë më parë së bashku me portierin Etrit Berisha u përfshi në formacionin e sezonit në kampionatin suedez të futbollit. Për Sadikun ky mund të jetë viti i fundit me Helsingborg, pasi gjermanët e Schalkes kërkojnë me çdo kusht të marrin shërbimet e tij.